Tre grupe të punës në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës këtë fundjavë punojnë në propozime për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve për arsim fillor dhe të mesëm dhe në përcaktimet e ligjeve të cilat kanë të bëjnë për fëmijët me nevoja të veçanta arsimore. Ministria e Arsimit dhe Shkencës sot bëri të ditur se në grupet e punës janë përfshirë ekspert nga Ministria, Byroja për Zhvillim të Arsimit, Qendra për Arsim të Mesëm Profesional, Inspektorati Arsimor Shtetror, përfaqësues të SASHKUT dhe Mesos Lidhja e defektologëve të Maqedonisë, oda e psikologëve të Maqedonisë, pleniumi i mësimdhënësve, përfaqësuesve të profesorëve nga të gjitha rajonet në shtet, si dhe përfaqësues të organizatave civile. Si pas ministres Renata Treneska Deskoska, propozimet e mara nga grupet e punës janë thelpsore në procesin e sieljes së ndryshimeve dhe plotësimeve cilësore të ligjeve për arsim filor dhe të mesëm, ndërsa propozimet publikisht do tjenë të qashme dhe të hapura për debat me qëlim që të arihet deri të zgjidhjet më të mira ligjore.